Një automjet ka dal nga rruga në aksin rrugor Lezhë-Shkodër si pasojë ngritësave të krijuara në rrugë, ku fatmirësisht ka qenë pa pasoja. Autostrada Lezhë-Shkodër u kthye në një pistë patinazhi si pasojë akullit nga rënja dëborës gjatë natës. Lëvizja për drejtuesit e mjeteve u vështirësua, ku jo në pak raste janë paraqitur edhe probleme. Prefektura Lezhës nga ana e saj bën më dije se situata nuk paraqet probleme, por realiteti në terren është krejt ndryshe. Firma kontraktuar për mirëmbajtjen dhe pastrimin e rrugës akoma nuk është parë në terren, duke krijuar kështu një rrezik të madh për të gjithë përdoruesit e aksit rrugor Lezhë-Shkodër. Nga rreshtjet e dëborës në Mirëditë ka patur bllokim të rrugëve në fshatrat Fan, Orosh dhe Selit. Në këto zona është pezulluar edhe procesi mësimor, si pasojë borës dhe temperaturave të ulta, edhe rruga Kombit ka paraqitur shumë vështirësi, ku drejtuesve të mjeteve ju është këshilluar që të lëvizin me zinxhir për të shmangur kështu aksidentet.